Zoti i plot fuqishëm ka thënë: ose janë si errësirat në detin e thellë, të cilat mbulohen nga dallgët që ngrihen njëra mbi tjetrën, duke pasur sipër tyre rreth shtresa errësire njëra mbi tjetrën, aq sa njeriu kur e nxjerr dorën e vet, pothuajse nuk e sheh fare atë. Ai të cilit Allahu nuk i jep dritë, nuk do të gjej më dritë. Kur'an 24:40. Mrekullia shkencore. Vetëm kohët e fundit, studiuesit e oqeaneve zbuluan të dhëna të holësishme në lidhje me detet. Megjithatë, errësira e thellë e detit është sqaruar në Kur'an më shumë se 14 shekuj më parë. Kjo padyshim që është një nga mrekullitë e Kur'anit, nga që të dhëna të tilla dolën në jetë në një kohë kur nuk kishte asnjë pajisje t'u mundsonte njerëzve për të zhytur në thellësinë e oqeaneve. Zoti krahason errësirën në thellësinë e pafundme të detit me errësirën nga e cila rrethon njerëzit. Shpreha "një det i pakuptueshëm dhe i pashpjegueshëm" vën në dukje errësirën brenda thellësisë së detit. Rreth dhe sipërfaqja e detit pasqyron një pjesë të dritës së diellit. Uji e përthith spektrin e dritës njëri pas tjetrit, derisa nuk ka më dritë, siç përmendet në vargun kuranor. Ajsa kur njeriu e nxjerr dorën e vet, pothuajse nuk e sheh fare atë. Valët mbi të cilat ka val, mbi të cilat ka re, tërheq vëmendjen mbi praninë e valve përveç atyre të formuara në sipërfaqen e oqeanit. Spulimet e fundit të valve të thella në mes të dy shtresave të ndryshme uji është përmendur në Kur'an. Në kohën kur nuk kishte as foto të marrë nga sateliti, as studiues oqeanesh, profeti Muhammed, paqja dhe bekimi qofshin mbi të, nuk mund t'i kishin marrë këto të dhëna nga askush tjetër përveç Zotit, krijuesit të plotfuqishëm. Fakte shkencore. Fotot e marra nga sateliti kanë treguar se detet e thella janë të mbështjella nga shtëllunga të trasha resh, të cilat pengojnë një sasi të madhe rrezesh dielli. Këto re pasqyrojnë pjesën më të madhe të rrezeve të diellit, duke penguar një pjesë të dritës së diellit të depërtojë në tokë. Masa e madhe e ujit në det ka një ndikim, nga që pasqyron dhe ajo një pjesë të dritës së mbetur që vjen në tokë dhe përthith pjesën tjetër të mbetur. Errësira fillon të shfaqet në thellësinë 270 metra dhe errësira e plot arrihet në thellësinë 1000 metra. Qenjet njerëzore nuk mund të zhyten më shumë se 70 metra pa ndihmën e një pajisje të veçantë. Ata nuk mund të mbijetojnë të pandimuar në thellësitë e errëta të oqeanëve. Shkencëtarët kanë zbuluar se peshqit që notojnë në thellësinë 700 metra kanë organe ndriçuese, të cilat u mundsojnë atyre të shohin errësirë dhe madje të kapin gjahun me të cilin ata ushqehen. Në fund të shekullit të 19, përdorimi i mjeteve të reja fotoelektrike ju mundsoi shkencëtarëve detar të zbulojnë valë të vrullshme në thellësi të oqeanëve. Këto valë të thella formohen midis dy masave ujore, të cilat ndryshojnë në densi, temperaturë dhe rrymë. Këto valë në thellësi u ngjajnë valeve të sipërfaqes.